Valla më nënë, bo kisha u thëna për këtë nëmë, se veç nuk na ka dalë që kam thonë. Po qashtu ka thonë me bi, tash s'pe di, shka bo. Valla bre, mu ka prish qefi krejt, kishe qëtë vllau e u gëzonën. Unë po tham mos që jon frek një herë hala. Mas disa vjetë e kena prit hasret që shtojnë, me di si motra, motrën që e dan, me këshyrën ato me asin nga të vetit, me afru, ajo heq. Ajo veç na ban punë, ajo del mas vllavit. Me një herë, të këshu ku po shkon, çka po ban. Ai burri është për me punu, jo me nejtë shpe me një gruën. Edhe unë peshoj bi, po e re po tham është. Po çfarë here jo i namë, ku shkoj nësë është ja po. A me po ndou këtë pone që të shumë e mirë, e mirë e madhe, pas një tru me në kry si kish. O ti e kone nën e re, kur kjo. E kone e re, po krejt i ke ditë. Krejt edhe. Po, ku të shkoni jo shka baj se, për që tash i kam edhe juve. Po, po bojle jam të ta bojt mi nënë. Edhe të që shi me laqë s'fol, a janë kry po më typ. A i neve po na i then ka me ndur sa ka ardhe li mo, po që ty vetë. Po i po ka që i bojna diçka po san si na t'i ban. Si quhet këtë sanët ti thy. Tharë bardak, tharë filxhan. Krejt. Po. Se jo si la si njeri, po kështo me nervoz. Po merr një bi njona me të mirë, qetra, hajde që kënena e konot, hajde që kënena. Po i nënë veç me marrë në dy durë që shto. Se shka mi bo, i kena full, me më shumë tash. Mas burrit tanë të i, se të kishin Po kuaj që ashtu e bo me full. Nëmë të e ki po vllave, t'ja ka pisu rament. S'është të pa, s'është të ditë sen. Shka ti thot gruja, amen, a i kupon. Se di, bi shka bo gëzënëm shumë për këtë mundëse. Ble ato, bani ato, krejt ja banëm. Si o ma mirë, si krejt gjinjoja që shja bojnë edhe ne e këna bo. Tash kjo me që krye këto, a? Alo, as 3 muj si ko që e kena shti mrena. Ti bi dhe shpesh pe qujna ballë. Ja, dhe vetë në përkojshi, sa herë mu që kujnë nusët e tënë të vetë. Kja jo një, krye 3 javë, 4 javë, po shkajnë. E kena halit e bi, e kena halit. E kena halit, ani se na të thonë kur gjale që ka se jena dy veta. Të dyjat jena, i bojna krejte, kur vjen e ti banë edhe pak më i vetë, kur po vjen si miza në mjallë po rre. Krejt sanët gati. Më që tash, sa s'ka fëmi të bën shka da, e kur bën fëmi, Valla, kur ban fëmi, i ka fëmi të vetë, do të me i gra, mu që me i bo punë krejt. Po i motër, mos u kot se për punë as na të lamë. As se lamë një herë, po veç që të goja pja ban. Goja, Kus goja. nalë të fol, të fsho, të ja thonë dikujt një fjalë, marrë të të mjavë. Na nuk kena mësu, është miranut majt. Kur e kena këtë fjalë nënës, babës, minjës, sa dikujt. Kur, asaj si janin. Edhe vllavi as është toni, as është po, nuk e di. Unë po tham, hajt frek jenë martu e, hajt, edhe soj ju kam ju e nuk mirët vesh, po të në po të në që pjetë shto. Jani normale se frek. Më më nëna alo ma zika, mu bo ma e men. Me marrë njona me të mirë, hajde kënot shto se s'ban, hajde të shto. Me nam, shkaj të thonë me të mirë. Na krejtin atë ja bo. Sensin atë Po jam të po, jam të po. Me marrë ma të mirë. Shka me po, unë me thonë, mos po ma merri në të bëjtë thash. Jo, Ajo ne ka marrë nati, shka ko, te ko nuk e di jo ne. As në mbarë po vjen i nati për grave të këshivi me aburin, jo me fshin kja he, që të këqyrim që shto, a pa e shojnë të ushqinja ju, a. Me përkushi ti be, nuk e kam atë gale, po në që të në shpre, le të na respekton, le të na do neve, se sa për hallë, ku na mi thonë, na i kena, na t'i bo punë, se na kena këto se në të motrës, për me kujshi për diçka me fol, po që të në shpre që për kam. Po që ajo i nati i motër. Ma i nati më këputa me që. Kja bo krejt, kja këshyrë sy, kja këshyrë edhe. Edhe djali ju një kofojet. Po. Edhe aj po, vëlla. Aj du të me po pak, me këshyrë pak. Nuk është mos na njofta, aj na njeh që kena këshyrë. E që shke, i kena dalë... E kena prish gjumin natë për natë me motrën e bajshme me ra me këqyrës. Hajtë se gjyna, bëden. Po, apet sa apet, mos me ja ditë motrës. A qëto kur ta këshësh e mirë, e madhe, plot shpia grue. Qëto E jo, mos ja këshërje shi, po këshërja qëtu në kry që e ka. Se di mi kërkos na ka kesh neve për e zënë. Ose e fëtë më nejë, më shetë derën, hajtë. Allah se ti mirë për atë vllavin tem, që ta e pa të më të të Se di vëlla. Më i pele edhe djalin pa punu. No. Hiq. Kjo pa fëmi shka po ban, po kur ti ban fëmija, po pish pismo i ka më na qitë. Po, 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 u lodhe. Lodhe, hajde, hajde. A dole pak të? Valla, e mora kresën, na shtegi bile të të moja se me kosë të thënë e kam. Hajde, inshallah. Se po më duket, Daj, na kresën të Se... po më duket edhe ty s'ka një vetë janë hajde me punu. A, bo, tasht. S'po banë dhe me nej qënë, se ta në pëdhojnë të, për si u martu, për e veç mrena. A, për, për tre muj me nera? Hajde, po. Ma herë dhe unë jam kom punëtor, po më duket, veç po duket ty. Ja, dhe për sa e kom punëtor ti. Inshallah po më duket, më së të rotë. Në mu se të tash sa ke punu ti, që këto banin se që qenë po. Hajde, bo, pse që që ta i hekmi kada kadale. E, he, ani, mirë, mirë. Se tash, kena me bak sa dush. Mu po më vjen mirë, po... S'ta ka pas desht heq aty, për qëta? Po, bo, ketë me ku po shkoj ke. A, me ku? Sa e që i ri, s'po menoj që dhe shumë. E, ma në kur të ishe, hajde se të vi fjalët e mia në men, ma vonë. A në sta janë të mdo do fjalë që më po të thonë. Po, po, banëm babë se po të gas, pe di dhe pe di. Pe di, po... Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Po, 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 mos e po një dikush mendoj që për i me. Jo, po. A, shumë të fol tinza. Jo, tinza, po. E ko i ki po kej këto punë, po? E ko i ki po kej këto ora që ki pasani? Te i vëgjata? Jo, jo, veç vetë, veç vetë, jo, po. Po më duket, pas ka një vit janë hujë aty, po. Hajde kraj, hajde, inshallah. Inshallah, është ashtu. Të farë të mëdhaj, të farë të prejtë, këto i qetë dhe kosë, qetë të farë barnisën të trashë. Qo. Qo. A, dhe shifreka. E më bo. Po më duket e po kom me lot për pjetë. A, po boj të nëzit. Kejt djem të shkon në shehër. Kush nuk po do me ne këtë na hi. Kejt po do me ikë. A ke posa pasoninë e kanë lonë kejt këto. I shetën me gjomë, me shkapatën, dhe shtu ka ju met. Hecën shehër. Që është të lelem që apeshe këtu. E zesë së konë. Baba i qëtyne djemve është. Po e ka shit kejt. Po, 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 po. E, ata që s'rrinë katon s'kan me nejtë asë qytet babës. Se pa katon shehri nuk rrënan. Valla jo ata dole, nuk e di. Ani le dole. Unë edhe dole me punu edhe që është po më thu. Jo më jes po thëmë kur gjonë, po me punu du me punu, po mos lakmon ka kam. Mos lakmon ka shehrit e lem, se s'ka për shehrit kur gjonë. Po thua? S'ka për shehrit kur gjonë. Edhe qaj shehri, qëto këtë qëto senet e katunit, qëto, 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 shka bon, me qëto, me qëto i hanë, edhe jesin gjallë. Po, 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 ka po morën ata me hangër me pije. Shka po, shka po punojnë ata që... Po ka ma mirë katun sa të në shehër. A e di shka? Graj ka pak punë se kur tash duhet të nardhë me punu atë në muhabetin, muhabetin për manë, jo për për jasë. Ma jo, po, vajtë se kena për gurë. Jo për gurë, po që, që për që sa e nesëm, që që pashtu sa mira, për që? Si se vëmë tokë, si se vëmë orë, si se vëmë vanë, do të me bu marrë pazë, do të me punu, e pa punë s'ka kurgjo. Ja, pas ka nizë pa grejmat me dorë. Ha, vallaj, si mos i këshish dalë. Pa sa zhënë, si mos i këshish, nuk dalë. Ja, po, po, që, këtë vëlloja të i Jo, bën është e vëshitët. Ma inshallah që të fëmijët e vetë i këshirë, se e le nanës. Se thot e nënë, haj për këma që t'jep, haj për këma që Më me t'jep. për punë, për punë. Po, më kanë që Po. kanë të qerat, po Po. shkojnë plan të në ditën e gatë. Qa ja? Dhe s'bë kur gjë heq. Ma me tërë një nati me nënë, me pa të rinë e kësaj na ingjës Shukri. O, se di krejt, o borri më duket krejt, I kum as po, një i di, flet, as kum një po. kurgjohet, as një fije se ka Edhe lënë. unë e pak ma e fort edhe ju treja. Në shtë thot, hajt, dhe ti bojnë këtu. Hajt. Vallaj ka gjetë, ka gjetë, se le të shkon që të kërë, le të qënë krye që shto, vallaj as dy s'ka me majtë, kërkosh. Po ka Më gjetë, zvet. që të se, Shka me bëj mutër, po do të me dëru, hatri vllave, se vallaj se kisha bojt kor. Pas po du me mejtë e keqër me vlla, se nesër apet që të shpiku më. Ja, po. e po Që ato kisha ditë, mirë që kisha marrë. Mos e pasor. Tani tjetra nana, baba, ku milon e mutër këta? A e prej këto është ti ka marrë me të keq, po më vonë shka ban? Jo, në tash jena mirë. Po më vonë, që ja? Se mos Me të thonë dhe këto të mira me i banën e, dhe këto sene. Po, vlla. As një nënë se, ma mirë se kja, as ka vesh, as ka math, as ka mirë. Kush ma mirë se na Çdo nuk që ka. pesh. Po Çdo nuk e e që di. pesh, pisi ka. Aja veç me menu pak. Prej fukarallokit ka dalë, ka është shpianek. Edhe t'ja bo krejt e Po kështu që të që në Edhe të e të bo nalë, kështu që marë të. për ta. Qysh s'pi vjen marë. Shumë e bon, valla po keq. Na zama keq për neve, zi shka kam tjetër. E po më dhime që e vlla vjen, vëlloj se s'është ma një për të heq. Hajde, bi, hajde. Falni më i falni, isha në altë. Po si nona me qika, e të natë. A bune nëjse në bi. Po, po, i bona. Pas një shtru muhabetin mirë, kur ju një ke zoni jashtë. Shau shukaci edhe une. Po i kunat na punë të banëm tash, çka me bo, po rritna tash qëto me nanën. Se të kjo gjyna veç vetëm, shil. Po, po, ani mirë, shumë. Ku me të vllave se e po është që i shkove me një herë për mas. Pas punë vetë veta moj, ku me të vlave. Shkoj ju bje. Po e lave pa punu. Kush Sa ma në e lash pa punu? Se ai ba me shku dikon të ti diri, hajde hajde qëto, hajde qëto e bojna, që të se bashkë e bojna që të se bashkë. Pse as, Bani punë që ka takojnë ty të grave, e ju lejt pura si krym baba me vllaven. as banën e me burr tame me bollafa dhe që aty po do më përzia? Po ju po e lave të në ditën Shka pa punu. foljen e me burr Po tame? dhe baba jam se nga të moli, nga të ora, fill kalli vet, kishe ka një djol mas, Ani më pas shkoni djol në- as burr s'kish pas, kur gjë. E na dyja Je, po do je. me shku na mi, minimu babës atë e pos djolin. Pa i naun ke që ka ju të kë ka lezu krejt. Edhe sha foli me burr tame nën e mi kallzu Valla kësaj, ke a? gjetë e ke rallë që shke rallë, se shko tjetër kokë këshëre. Mas dy ditë, as dy ditë s'moj. Qëtë në një herë. T'japin ujtë. Po ke gjetë si vllavin tam, e do të më dëru pa Ani qatë. o të shuj se po vjen vllavi, po një që të fjalë leni mu. I bisa, Pa le ti një maj? Unë të burrave buj burra, ti këtu, hajde mrena. Qa më ju në të nga mas punëve të burra, po dula me fol diçka me burrin tem, tash edhe mos, Man, edhe man. mos me fol me burrin tem, Jo, a? jo, do të me fol, po ti shka bën ai në përabor, hajde ti mrena. Unë e për qatë burr ku marrë. Po tash që kjo për qatë burrë, krejt, këto tjerat na mi bo veta, po edhe na kush kena për burra tona, na do të mi shku mi bo punë, që jo veç për qatë burrë. Se këtë dina me shku e mërë ka një burrë, që ta e kështë mi marrë, po do të mi u gra Se me më këtyve s'pe tjera. merë, po s'po të merë kërkosh. Jo, ti mos tani jo merr asu merr kërkosh. Se për që se fis e që akeratin shpe, unë nuk, sh- nuk shkoj kurrë. Kur ta di vetën çka jam, unë as detuj nuk dal. Lepi, shuj. Nga e na qa po thot. Një kafe, një çaj, e ta pu që çdo. Hajde Mos se thuj biçe. tani nusja i ka fajet, po Jo. qëre pak qikën tane. Jo, po tham ka fojt, po ndër të huj kërkush s'ka me që po jetë kjo. Dhe mora o për ty që pi thu. Si thash unë e kur Gjalla me gjallësh. bëm janë i boba që të lofe shka i tha dhe që tash, e kur vjen boba u kam ja përmend, dhe nësi teje, Këqyre na qa as po sy mos thot. ka me lujt. Dej sot kur zonë s'ma keni një. Kur të falne, edhe dëni me bajt. E ju veç ta nguci pse më keni gjetë mu, e tana, kur t'ju gjujën e lafe, mi një herë ju këty kanari, se s'ka valla që shto. Jo, i bi, po. Kur ta nguc grezin me krane, tani dush me bajt, ku tana. Jo, jo, Po ti te, s'ke orë më na na unë, i kejt bi. pi bojna vetë me motrë, fshi u borë, fshi mrena në shpe, ti për shka kjo? Për me fjeta? Një Jo, gjo me ban pa? shko me Shko ba. me ba një gjumit e po bëhet, qysh e ke bo dhe dje? Vallaj kunat për çapa, na krejt pi bojna veç mos me fol ti. Tash ta dhe me fol, vallaj me kunat të madh është nuk më ndikosh. Pa, një Se më na pse... dojna, ta dojna të mirën se të kena të vllave. Peshoq, po ma dëni të mirë. Pse një mani kunatës ju këtë këka keqa? Po Kur dhe- t'ja bajsh të mirën dikujt, a nuk ba mja përmen. Bele ma mirë për qështu mos e ban një herë, që baj ve. Me që si lafa, me ta qa krye ta ditën. Ja, vallaj për shumë e kunat që ti ban, po s'po dojna. Se di vallon e kesh jashtë i bapu ti ishi ku disë mena të ba mua be. Ani bina, ma bet se unë që më preq me ty, mos pëna bje nej qaj, e nej sen, e? E ke përvlu qojnë? Pa, e kum përvlu. Pa për nej qep. Pjafqes, pjafqes, se hazër i kum ba. Ani. Valla bo, du me shku. Nëse po kia në sheher. S'kem mo naj dohanë nëse. Kam donë, kam po. Pa honë që katë veç pak shikues një ose. Po mas. Ja, bo, po të kam atë. Ka dal, ka dal, ka dal. Ka dal, tash, nale, nale, nale kej. Mos e ka përce. Ma shpesh do të më thonë. Ros, hajde. Qaf. Eh. Të e njek me durë të push tash. Po tu të të sprej shumë me ta na... Je, më se bojë golin, unë e boj golin. Një bo, bo. Shumë do këtë pas ke... Pas e pak qëto. Ruj golit pak. Po kjo, bori ka kosit. Ka kosit kjo kos. Si dalë be bo, po thonë nesër. Pa ta mon një besht mirë, nuk më lon. Se... Me ta mon një tri, një drejt. Po e di, po bishti kosit vetë bishti. Pa, Ja, s'po bishti përshtat ka kosit, mua ja. heq. Po, Jo, jo, vallai ati se s'ja do puna si po shtohet kur gjon. Po unë kam qenë me pos këtë, këto me pos knena që me ko me dorën e majtë. Ma lehtë, se kështu më vja këtë prapë. Po, ka më ta marru ty një kosh në dion, ty një, një kosh ta thonë, në thonë, po hajde gaj, gaj për në, po, kamera ma mirë këmisë, ama, ama kus, ama sa ma, sa ma prish kosh në poshtë, ah, Ha, bile dhe taj se të mua. ama, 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 kus. Hajde, po, man. Që më duket i ta, i t'ja bo si, Ti ke pak që të, që të trasha se, po ma thënë. si po si zeqë, ai që ti ja thej këtë jam, po, kur hesën në sheher, au, kuku. Se në të më të të një barnishta, e që të kanë dalë shumë, apo shë shka më rue. Dhe një valla, ku ka pas mu shumë, a, o, ku ka bo të pas. Shumë mirë. E bo, para të një adli bo si zeqë trupën. Dhe ku kone jona? A posë dhe në me këna posë një razur, shkur që tu. E të razurin e gothë, më gjithë Zabel. E zesë së kom. Zabelin e ka pas ble baba për babës tina. Unë e kom ble këtarën për tina. Qështu shkon rënë kjo? Keq që është fati shkon i bosës zez. A kanë pasë ata tokë shumë, po e kanë hangër vetë, këtë e kanë hangër vetë. Se nuk u qeshin me punue, ku të ishin që, ku të ishin që, sa shtu i të gjallë, të shit, të shit tokë, të shit, të shit, tash, kanë shku në shehër. Po a qes kanë shka me shit? Sa këshyri a qes shë bojnë? E në është të kthehen atë? Nga i babës të puno këto tokën që kite edhe, edhe këshyri, hiq mos i këta që të ka shehri, se s'jemi na për shehër. Nuk jemi për shehër. Na kena vetë vetë. Në shkove mos të orën një grebu, që të? Dhe i kisha mirë, se kisha po të. Si mos pyetej, shko merr be. Ani të fortë. Shko merr, shko si mos pyetej, shko. A për shemoj no? Tani po thu me marrë nga vetje me Po do. peshoj bije, shka mi po? Tash kur ta dënë djali, Po. ana do të me desh pa qare. Oj no, kjo gjorë për Pesho, pesho që gjorë për si ka njështë. Një krim ja hek tjetër ka me dalë. Qa si është, si si. O zotë më që që të kërkojnë në shpek si Oj, që ka jave mos fal njësh, se jeni Vlla, të po folje derë me ball. Baba me shku në ora na pra aty, vlla më janë me nejt me gruen në shpe. Qa kjo punë? Kush e ma këta? Baba, sot është nisur sa? Te qashto? Djali jonë do të mi fol. Djali jonë? E, djali jonë. Allah së të një gjithë një rahat shpek vetëm sa mujtë me najtë. Atë në këshi këshere, ka muhabeti fare s'me t'i baj. Pa goj, ato gra pa goj janë. Anë se edhe kjo të më bëllë, që qojat pi qetë. Vinon, punë të krejt i bëj fjallë si tu heq. Kur më kish fitun, Jo, s'ko po pos kjo, mllapa e them. po me di që im tek, se nuk thatë. Një broje te, broje. Valla bre motër, jam të menu me shku në ditë ka dota, ka hallata, veç me dalë me qëcu pak qitë krye. Kush do në qin, kush do në të babu, kush është në del në bërë, se s'është të manimo. E keqe, se e keqe, e keqe kena. Kom e mytë edhe në dhe. Se që ti bi, edhe një për veti. Ja, kur një burri jam ti bashkë me ta. Ani edhe ma mirë. Dhe të ma se ne ke qitë njëve, më na po shëshni qëto. S'po më vjen valla me juve. O i nanë sot jo pisi ta merë tanin ty për ta lashtë. A për dhime që s'të Edhe gjysh se bisha ma ke qitë. Hajde në se ko se aty shta qas edhe një apa. Veç të bafsh mirë. Mos ishin burrat jashtë. Se di valla si këqyve. Na keshti bob, pa dal gati. Po thash me thirë me pi qetë. La, la, veç këshere. Si ka la as lukë. Pa po thëllë më ju na pi bojna krejt, edhe i pas një la lukt, pra. I pas një la pa la. E mu të kjo botë që ne pas ka qitë, hajtë më zbaza pi një javë që. Kjo duk, më që duk lanë që në qëtë një vetë në të mirë. Po një mos me pas sy në këtë rrugë, hajde apet e lemë qaj, po ti pas dy por sy, e dy dur me këshyrë, ku pe qetë. A e lona e pa la. Hajde ma qitë e mu, po më ani mos a feni diçka. A edhe ka shpejta? Tash mos të shkën. Ka shpia se s'e konë vat. Se ke po nusën vat i tutën. Valla e bofë se ki keq. A jam lodhë shka sot, po dësha. A po, a? Valla e bofë. A ju po veç më së qelë derën i ka shuar se jo. Mbledhë, mbledhë që të barë nisa në herë të ne. Ta në shkuar. Kja si të thotë, po kja si të thotë në një rënë. Po. Po, në të të Tam deri së së, da? Po provoj se tu pak, provo pak. A, bo. Pak se të. E dhe të që... Po, jam lodhë. Jam lodhë për shumë. Shotin jo. Kusën dhe, me si hizë mi po. E di. Kur mos mi prek, bere mollë së me. Po, në shotin, kusën, drëbujën, në sakisin, se sa në skatë. Ka një herë zori, po do të me kapë. Se hapus, se hapus, se se pus ka pak merë. As ka pas fajtë që ka thonë, ka desë të martohet, do të më rujtë të treve se të shinë pasha zë. Ka më bo pas ka dole, ba gremët. Po si mos të këshë shka s'dele dhe. Mi që këna të posa me morë që të mollë. Ja, ja, se po të shkojmë rana pak, pushojmë pak se është jemi lodhë. A sot më deshtë edhe mu, thashtë, po më duket. Po do vjetë edhe unë, thashtë, jam lodhë. Po, po, me që unë jam... Po që shumë ki punu atë. Ke këto toka, ke kush në i boni. Ja, hajse, puna, puna s'po mit ke njeri, një. Ne ja për mit ke njeri, hiç mos e ki gorë. Ma një bo, që dush. Vesh në punë, sa shkojmë pak. Edhe pushojmë edhe. Ky më na kanë bënë boka me sana, me vetra, me çaja, me. Mara shumë. Merë së të në Që që na kujtë për pjetë, tu ti gjone, jam këto veç vetë. E për me met veç vetë, veç me burë, do të mi bo shumë punë, edhe me dojë na vetë. Me jetu veç me burë tanë. Masi s'po na do neve. Si mos na dush neve, motrat e nanën, babën, si mos t'ja dush, as qa djallë s'ki me t'isht korë. Se që ata ta kanë bo, qa djallë e ta kanë folë ty. Më në ty kur gjë nuk janë të thonë, ti je të fol, pisi edhe atë rahat së mlove, veç ti je të fol. Unë as ta nuk jam të thonë që s'po du, as po tham që s'po ta du vllavin, veç ti je të fol. E kur dish me mësu dikën, pse e mas pari nisu pi vete, se me shku që shtë ndjet huj, asnjë nuk mon. Vallaj, mive me puna mona është në tikosh. Mos ka mojë për tjetër shka. Po edhe, edhe atje që shpi bani punë, si këto, punë pi bani, po, edhe gojën do të me nalë ka pak. Vallaj, kënati, as gojën, as punën, as njëna në heq. E la në kur gjës pi tham, ju si erdha me një herë më gjytit me Po, qaj. Që që të ma që qaj ma tonë se me pas ke qitë tamë dhe tamël edhe të le. Po i non thash ta që qaj tamël që shi vetë. Me mujtë i nëmë dhe dzirë qatë, po edhe veç që s'guxon. Ha mirë. Ja, dzirë, se ka qitë kjo kush as në mos kësaj, as ke njërë së me cërë, për shka më në qitë dzirë? Hajde. Këqyre non që shpo folin. Unë as jam të të thonë që as dzirë, as kur gjë. Lype Po, qaj, ka mizën e ka, po që ti djega që lype qaj. Ta qita, e lype ma të ranë, së dok, apet ta qita, nuk bona zo. E qikat e tua, dëshminal ka pak. Vallaj me këno, kësen si na të të bo, as si na të të thonë kur gjo. Po I pak, këto është për më kanë të për të mirë tonë, mos me fol ti. Se këto janë qika tek me emromja. Dhe këtë punë janë të t'i bon. Mos po kone vllavi Ani, tem, shka, ani, e nuse fol. po shive, që kisha fol, po është e vllavi tem, e po mdhimët që e vllavi jem që e la shpyrtin për qëto. Vallaj mos më fal që ti be nuk mërzit na heq. A më Jo, të drejtë jo, s'ka. s'ban, e bi kështu me Ec bo, mërzit nuk a ban. s'më fol Po ti. kishe me të mësu Nuk pak ban. se... Nuk ban, se me një babet në në jete, këta thot dikush në në jete babet kam mësu. Vallaj edhe në nënës tem e babës tem i kallzoj. Pisi e dha në këtë shtëpi, që me çtu tisha. Që të shami edhe ato tonët. Fal oja, edhe qikës tone i ke qitë lira. Për që kërko lirën, haljo pa martu qika, lirën qa. Mu, që ta vaf më kini ki. Kur gja e që? Po ki bëllë me edhe ti? O i non si nënë si vesh, se s'është marak. Që Po, tre po. ditë që të të isha vesh, po. Valla s'po kam se, edhe në di mu vesh. Ja, të nanë u ankësh, ma za ma keq. Shpia nik mo, Ku si ka po qan. na Po, po një qyre. teme, po nëna me shtyret ka ani, dhe Po, pa si pas ka to- kur gja. Tre vos me një vath e ke e bi. Po, po, ani, pse s'më Vos qita se edhe tut mu nuk e, lirë. nuk e ka kërkush. E mu kanë që po nane, që vynë e krejt, nëna ma ka folë mu lirën, po ta kisha folë ty, e. Po, valloj, nuk po sillësh që shpo sillë na. E, A jo, unë kënaq para dushini të moj, me që si E që love, shpo ta ma shumë, me, ma shumë me të marrë një punon, çka i të me thamë? që si love një të moj të të mësilla. Po e ma veç me kup një Jo, ka punu dhe pak pundure, edhe pak ja kum shtu, unë si kum shtu shumë, vetë e ka bli. Se oj Oj, non, non. se s'po kallzon E që bjarë e ki. ma ke ble. Po jo e bi, s'ta kum bli, po pak, ti kum shtu, unë e pak ti. Po i non, ju kuna pjek llogaritë, s'ke nevojë mi kallzu kësaj sa. Të na të mirat e Zotit i ka, po si she zoja vetit, Vetë pa më si vesh. kena. Valla me pa të tesha që e ka ble ma vjen pazora. Hajtë se tim që e ka shtikreti kupone me qa dysim. Ti pa Jo, jo, po se se na ke e ble knina... S'kam tesha që kam e vesh. Nuk ban e bi me fol, nuk ban. Nuk ban, ani këtu le të shka dafin, unë edhe me këtu i kum kallzu pozit. Ju s'keni shumë me fol, po edhe këtu po luedhen, ti tash ke marrë borën. Po i non, pse i bojna punë dosh, po një fjalë të mirë bre non, sa se na të lyp tjetër. Qashtu është. Edhe vllavin peshtin, ai kur po vjen prej punës, s'po lën sen pa na thonë. Ai me se i lëtë gjinoj, ti bo kejt punë të dynjos, E dhe ti bo me bi që shina edhe me gëzu. orë këto me na thonë një Shina dhe shka gëzu mos. për ty e. Shumë ish i gëzu, valla, Valla, një farë srejte. tesha. Ja penisha po thot. Dhe shka që i bani punë tani? Sa e quna në më thonë, o lumja one, faliminirës, o zët lumja one, far kunata kësha pas, kitë punë po mi, kunata që i kam unë si ka kërkosh. Ka, nëse Shta, po dhe në më thonë, sa pa për sa Po pa. qashtohen. Hajde se prej nesrit ku nata ta rrotllojnë ty, mos ani. Pa, ma rrotlloni edhe s'ma rrotlloni valla heq. Se i kam një dy llafane me burrin tem, ta na e këqyme. Ku shkojt pja rrotllon. Po shka ke me rrotlu e bi. Valla i non, këqyri këtu që ka të tua sha po thujnë pak, se di a i të ingua heq. Po jam të i guvull edhe këtu edhe ty e. Nuk ban qështu ti me fol, ti num se je. Valloj, ban edhe mirë, se këtu po din çka mos më më thonë mue, po ne veç një send im javë thonë. Se mue me marrë na përkom as te, as qikat e tua, as burrit, po as qaj burri janë. Se s'ku marrë dhe këto rrëftari të juve m'ju bo. Jo, në ti për avokat ti s'kena marrë. Vallaj për Jo. avokat ju veç Na- as për rroktar ju. Po i non, rroktor veç për burrin e vet, se kush hojnë sot ja po sen. Nuk ban e bi shka të fol ti. Nuk ban. Ti num se je. Halo si ke mlu fërkemat. Atë që jam nuse shka tani. Po du të më mshit gojën. Që ke të afran, që ke të largon. Vallaj na bën mi peden, që kjo të afren, që kjo të largon, që lere qikat e tua pa. Pse jam nusën e tash me unë shkryt e poshta, edhe mos me munizoni, jo me marrë këtë na për kom. Jo kryt të pusht, po nuk ban e bi. Nuk ban se je ndër të ujë. Që dhe qa Je për ke orë. Kom marrë nuse në qët shpi edhe si nuse du me më respektu e jo si robtari, se me më shkel vallaj nuk ju lejoj asnjonin. E çfarë robtarice po sen si të bo? Çka je tu bo për robtarice ti? Ti burrit tënd një palë çorapa që t'ja lo. Po kështu t'ja lo Na jena t'ja lo. teshat, Na. me tesha, me çorapa, me krejt. Po, mu kom mos më të njoft na, mos mi bo na, për me kishmi menu që është të Edhe bukën juve po ja baj, Jalla, që si edhe po çajin ja fqita. Edhe tjetër herë kur të ma qet çajin, qete me lugë t'lame, jo me lugë pa lame. Tjera herë s'ta qesë, që qatë vetë. Më shtrenu kejt. O, të mirat e kanë trajnu muj, nona. Vallaj, këto do të me, do të me drejtu. Se di më Nuk ti shka bona. Vallaj, po mirë më noni nante. Se mi bona krejt, ani që më që të kena jena t'ja, unë të kem t'ja lo të isha t'vllavit. Kur na jena t'ja lo non stop, e jena të nejtë gati për çdo sen. E mujton ditën plejt rren? Çka është të bo më ajo? Ani si ke bona bukën, po farë bone bukën e bona vetë. Ju fshit. Nuk e di po më vjen inati nam. Se mos kish fol halal e Po, kisha po, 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 ty e tham, ju mos fani, po, aja e kesh Po i bukën, nante e po vetë se ke s'kam tesha çka me vesh. A unë që e jetikin që so e kam këtë shkasht, e ja se ke s'kam tesha çka me vesh, ke tesha t'ja bli asojna. Tu bo masoj. Po, vallahi. Që, si kum bli edhe juve më ti. Këtë të shtinë në ta dhe pa të hava. Po ndoshtë nam, po e Mu s'po pa është e bërë që kaq. ta din, që është e hajrit. More, sot të më havër, po valla ma din, mas ma din për që të gojë me nëllë, se. Ja, Mos vetë. kush e dërëm kështu? Ma, veç shërë marrë kujshia, dikush ty pendot kjo një, një, një kafa, një staka, një qëme që dikujna. A se kam juve ndasht? Me nam është i nante, as vishët, as në as nusja djehit, si janë një për sen. Valla nuk e di, pishe na ka gjithë njëve. O, na Që na ka gjithë, po kam desh privat me ja kallzu. Jo që tash, një mas se e kena marrë, e kena pru në shpe, se nesër të ban fëmi, ka ja mamo. Do të më fol me djallë, me babën tanë, krejt më mbledh dhe më drejtu kjo punë. Valla nuk di me nam. Nuk, nuk ban kështu, nuk ban. S'di. Boll keq. Na një fjallë aja 500 fjallë, që jam rrëptari ju. Po fa rrëptari më një parta kuj kuj sot ja qitë. Që ta qaja nama që i tha. Me lanë një shejt i konë, se as qaja sen sot të bo për neve. Po dhe qaj e knoqi krejt. Po shka me boj mutra, më mirë me orë vllavit më nani të rrugë kësa. Po le të njëjtë se Do të me kallzu i dhe ka vllai, ata po sy. shanon. Do të me pa pak, edhe me një, shka të ba. Eh, që të një, i knoku aja qyqja të veshi. S'nin ty vëlla hiç ka fol. As shka fol. Do i bi, do që ja bon. Hajde, hajde. Hajde, bo. Shkeni në të bukë. Llaf që të. A, po kërku vdis, po më duket. A je jo në bo? Ja, be bia, ja së mbyllja. Shka këtë valla, hajde. Shka bot? Vallahi, dole shte pak, të punon që te. Pastrova dhe barnista dhe të bë gati kanë, s'kena bë mua faze. Gati pin dasëm, s'kemi dalë më korë, as me shyra të ara, në thonë, e dole i kësita pak. Ma të mirë pas ke bon. A ke dhe djali? Po, A të noj? bile arsin qef, se dali, jo, më ka një mu bash, bash nomin. Zerën qef të martesës se s'kam po shaj për pora që kanë thonë që atë vjeqit martove du të më rujt njeri se valla pila. Po vëlloj ai shiqir që ka ka të punu. Ke nuse na trenej. Nusja, pse shaka, shaka është nusja. Me qika, kërsh, me mu, me që që ne qiti një qaj. Vallaj po, na krejtin aty po. I na gëzu ma për vllati, edhe na sa punojna e kush jena. Aja sen, sen nuk prit. Edhe ligja se po në 500.000 fjalë po na i thot. Moj më ku mos fol. Nuk e di. Se, more, T'ja bo krejt edhe, unë nuk jam rrëtarice juve, unë kuma për djallë juve, 100 llafe u bo, 100. As një tha për A tha ty. leme se nëse zgat një por zë. Ja, tha as një për ty, as për vjerin, as për konotën. Gjashta për burrin, edhe për burrin të bëres një. Kur u kthy njerë, tha për burrin tem, tha dikur edhe asë një jeqë, asë për to. Unë nuk e di qysh... T'ja bo me punë, no, t'ja bo bukën, me tesha t'i lo me krejt, edhe nuk është e knaq. Të në ditën e lume, gjithë ditën veç gjumë ka, e kish folë zoti, veç në gjumë. A ja kur gjo more bo, po po thot as më keni bli sen as kur gjo, tash ti kjo është dhe shpianikit. Kjo është fukarallakit, kjo është shpianik. Të shton atë mira të kena bo. Ja tha me që të tesha më keni lënë, tha, as më keni bli sen. More. I pas ki tjerë, i pas ki tjerë kejt halsanët për më duket. Si ki ka tjerë nusja, reja, na po mundohemi me fol. Kush ka guxu me fol qatë friktim? Ajde. Ma leti atë kohën atëherë për me kona. Jo atëherë, po asë që tash nuk ban me fol ashtu. Shka fol? Po po një dy mua bëj kish të të burret, të që të burret. S'mon kërkosh. Jo, qikat, e di, pak i notet e, e konotave, e konota është Po jo, Po ba, që shka po me i që sa? noti kunotat të kanë për vlla? Çfarë i noti? Që jenë gëzojnë Hajde ti gru mos e bani sa Po shka që po po me po, vllavin di sudit keq. Të del te kujshit, ato gra, kur dojnë a bërë, tri janë, po sikur, o burën e bojnë kon një, një, një fije nuk i shihet, as i bërlloget, i- as i kërkuja heq. Ja që sa s'ka dojnë a bërë, heq, heq, nuk janë gjash kërkon. Na, me motrën teme ti bo krej, po që visa ba me kafjale, nona pe ban bukën me krejt me çaj, sot e qiti një çaj, edhe ato e leje që e qiti çajin, po krejt luk pa la o po bëj kish qitë. Hajde na i na shpis, po marrë një musafir, i rana një musafir ku i shia Ata se edhe te e ban mizën bull poshtë zotin. Jo, as me baj, o po, Lukën mizën se pas ka bull, qiti po. pa loa, e pite çaj me zet luk pa loa. Po e pita, shka me po? Se Pa edhe shpo thuj po ma putir. Edhe ti gru dush pak me me këshyrë të sene, pak me nole. me- Po, jam të me këqyrë, zbute. shumë mirë jam të këqyrë, në këtyre ju thash. Mos fani, vjet djali ve baba ju, edhe i drejtojmë këtë punë, kështu avokat hala s'jam bo, kjo po m'bohet. Po, po, mos na njoh kërkosh të na njeh. Ata kena puna e problem shpejt e i sot. A e kena ndru dy llofe me dikant i sot. Jo, Na jo, tu në jo. bre bobe kena, na se kena i noti. Edhe tjetra, për shka e kena blit ato të isha, mo vesh, mo në riq, sa s'felojna me bo. O, le të rëmbi lesinuse, jo vish me fjallë. Sen, bre, o e heq bre dhe qojnë valloj e qes, e nuk pritoj. Po veç po duve me po qysh është, a diti qysh është reni. Jo thonë se jam rrëptori kërkojnë ato. S'ko rrëptor për juve. Nga që kam nga. Na shta s'do me nej, në shta s'do me nej, do të mi të fillu këtë punë. Ka të se pas ke marrë shumë sanët nga të zemës, ka dole ti grua, ka dole hajde në folqën tu, ti se di qysh... Po, apo qysh me po vesh, merresh, kur dënë mirë me ne këto fjallë nuk folën. Po s'ku marrë për juve, s'ku marrë. Qa djallë kush e ka bo? Ashtë kështë në kjallë. E bëj, që e në pozon. Jo, jo, kur gjeska. Që më në s'ki ku gjo? Qa ki? Po e bëj, qa ki? Po ti njeri, pjaqën e motra ftua, e pina në stanë. Motrat mia? Se qa të banën motrat e mia? Allaj, une sot e përlëva çajën, edhe i bona bardakut hazër, tash t'ja fqeska një çaj. Kur hina mrena, të të trijat ishin konë të nejt, të bo muhabet, si hina one, u shukatën. Thash, qa keni më i falni, s'më ku gjë s'pju baj. Ajo motra jote e vogla ja nisi, shka s'më tha, te vetë zit. Tha veç vllavi jam që të të mojtë se ty s'të kërkush. Çë fjallë të tha? Po valla, dhe ajo nana jote veç që i ngajke, s'ju theke kur gja, as njanës, as qetrës. Unë e kur gja s'jam t'ju ba. Bukën për ja baj, me fshi për fshi. Ato veç se për baj pak punë, edhe me t'i përmen valla qështu s'du. Po hajde motrat e mia, po na ma shapat punë këtë më, më të folë tire. Nana jote, Hajde që na, pra kur me tria të këqija, ti që shekshirë, ma shumë se neve dyjave këshirërie. S'nejta, as për vjehrrin, as për nënën, se ta për ty, as për kërkan s'nej. Nuk jam rrotari juve dhe shkurt e shqip. Ka dal. S'nej bre bab, s'nej. Ka dal, ka dal, ka dal se koki, koki, koki nxi keq. Ka dole. Shyqyr që s'je bre bab qëto. Ka dole. Dhe, një ditë e lamë, me fill këto me ata të na... Duhet më unë pak me pushu, me kujtu, me menu. Është e re, ka dalë derë të huj. Mërzitet me shku. Po ju thash qika, e quajnë më të në të bojnë atë que, po mos të fjallë nuk folën. Po anë shkaj pas ishtë i lafet, ka që është i pas kishtë i lafet, ju kjo veç ka pas kë liftu, për këtu. Po, po, nuk është ashtu. Për ditë ka një laf, ne ka thonë, po s'e kena kthy. Hajt mos mërzitet vllati, hajt mos menon që s'pja dhe gruan. A mo e te praje, po. Se unë s'po thamë në shta, me mos i dhe shumë mirë, ato bash qash uri kë kaja me juve, me juve, si po thash Hajt, po, hajt, si po thash për nga bullat, po kallë ka shpia. Ja një zonin kësaj pune të, ja një. Ma heq s'po foli ma shumë, bele. S'po lo ma. Ja një zonin kësaj pune që kidel. Ti gru do të me si shpijën, se ti duhesh me di se na burrat dormin në shpi, në punën, në planën, në zabele, në ore, ti je dhe maqini shpijës. Po farë maqini më rë thas një për kërkan, Një, një. farë maqini kur gjës isha, e një. E një të në, po më shamenë. Edhe këti, se kena Na për të këto. ri u banëm, një, hajde një po rajt, o, po, po tre vetë nuk të rajnë. Ma se të thonë që sen ka nërë mjenë të sirati e Po sen. vjen zërë qashtu- për djalit fill, kape djalin, ti fol vet, vjet shtin të do lofe, a është një mesh me ju, se di. Tash kam e te djali dhe te ti. Janë kur qështu kja avokat në s'pas me kur, kur gja këtu? Na ta pse kok me bia, s'po bëj kam me që kryt që në musja tash është. Po si një bija me një qika, alo si një Po martu që ashtu jo. baba po thot jo, kishin ai Jo. na me grus vllavit, nëse ja kena Jo, i qështu janë të moj. Jo, jo. Ja na kena qef me po mi grun e vllavit, ja, Po. po kush e ke po. Nuk është që ju e keni nati vllavin, ja grun e vllavit, po vetë fjala konat, do më thonë konat, se më konë i thujnë ku ditë, po i thujnë konat. Konatat e kanë atë gjelezije Po nuk e kanë me të kunotit, po motrat burrit janë Po këtu. jam të ditë. Hajde me kunotat, kun, kunotit nështë e ishin fitja, mo. Këtu e fill për ta, O bo, a e tem veç sa kena pnu për ta. një vjet, Kena kajt i gëzimit kërë. një vjet, të Ja, rëzë. kena Këtë kanë kënu, këtë no, se të ju e kënam dikush, e këtë kanë Po jo, be, hajde po, mos e- vallahi, mos e se bani s'është nizën ashtu. punë, Allah i lezuti se e, mreset kjo punë. Në reqë, ja. Do të me fol me djalin, e me Po, hajde. nosën e me këtë, mreset kjo Hajt, punë. hajt, po pse janë nxanën, hiç mos janë. Moj na kena me donë që Shkoj. ku kena me shku, po shka me ju bo juve dere. Ku kena me ju lon, e me kanë kena me ju lon. Qatë herë e kom i rënë mend. Shka, që ta Hiç- lënë që hiç mos e bani goli atë. Shkojna një ditë të tojnë, na, trija, edhe i lomi këta. Po, po, qëtu Në hanë të bok. Që kjo baba jam. Në të hanë të e Po hajde këqyri. pështyjëm bre bok të kesh të kesh. Në hanë është buk të viq asaj na. Në të të me kalcu babës vet, nënës vet. Na mund. Krejt. Ah. Unë e merrna me këtë punë të sotit, nuk e pas në ditë, nashta ka konë qështu për ditë mas i kemi dalë, nëse na morë. Vallaj që tre muj dit o bo, pse jo një dit. Që tre muj dit. Qa dhe që ka hek do vau kënam s'ka fort nesrit ju ka qilë goja. Po hajt se vllavi që na, hajt se vllavi për ta, hajt se për e me e mirë, kish mi qef për vlla, kjo kur s'është nal. Ai për, për e mirë, e mirë bëlla, po, këtu s'ke bëllë. Hajtë për mëse po në dole se në kohë një gjorë që kam unë në pas gorë, një kashorë, një ranë temin e poshtë, a e dheta në këtë punë. Ha. Një shot. Heq mëse po një goli për këtë punë. Folën me djalin, e folën edhe me nosën, edhe me këtë dhe ta këshyri te ku këna mërin. Shka ti një ditë kishe po shkoj dikon edhe rrega. Edhe këshër. Hiç ma shumë s'vin valla për ta. As në tru. Se mi thonë ti asaj ajo është palusk, o valla kitë pojë neve na i le. E na i bojna krejt e ke, unë jam të lo të isha të burrit tem, unë jam të lo që ratën këtë, a na i na të lo. Kur gjë? Ngoshe të kestu se unë jam t'i po. Punë të shpijës nuk këshyri. More, si, si na t'i thonë atë për shtijës, Ne na t'i thonë nuk do me mshil, një që na t'i thonë se e ri. S'po do me mshil. Edhe qika mi thash, është e ri. Halo, nuk i, është, nuk e di venat e huj, shpit huj. A na kur shkojna te burat e tona ka kujtreja, s'pas ka kush me i bo një me punë, që tërkosh do të me i bo. Hajtë se ka Na gjetë, këtë mësonëm këto, tash me shku me thonë si ti ja, ka gjetë, ka ka gjetë. gjetë bre, ka, ka gjetë. Edhe për ju, edhe për ju. Se ti tërkosh, Edhe për ju, as kjo është ti mësim si babës. Kjo është mësim babës, kur dimë Ja, për këto, për një Kur mos të dimë vinë. vetë e sheni që nuk ban me bo qështu. Këtu, mm. Në që ashtu është, po. Edhe këtu, për një mos nisi ka na heq. Si të, si ta qesin kuhun qëto si kur kja. Po jo, bre, nam. Ja, Na konë fjallën fëmija na sjeni. Na qishin na qëtu kena mu konë. Edhe nder të huj se s'më po foli para babës. Nëna jeme thojke, goj ki, goj s'ki, sy ki, sy s'ki, vesh ki, vesh s'ki. Këshe ne nesh, mos ja kthe fjalën, ne pash të ta bu keq ata të burrit, mos ja ba ti keq, ne nesh që të tha për ty diçka, mos i thuj. Ko, kush Di ku me që djallë se, ku hupi djallë se. Ah. Ma mas me e keq aty. Me të pas shku të nusja në sobë. Ta ato nditë më shilë në sobë të najtë. Ja, len, një që të silët kush se shetë. Ashta s'do me nejtë i bi, të e ndasht vetë këshe. Që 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 shkon me, e pse që që fiqiran e, po tash, po di, po çfarë arsye kjo kështu me nejtë, s'do me nejtë, ka dole në herë njëri, Bëhet me nerva qashtu edhe e ka përcen qashtu edhe hajde mos e bani senet bull. O baba jem, unë e shqip jam tu të kallzu, nuk është një ditë po që tre muj ditë. Vallahi nuk po di unë çka me thonë. Kjo, tre muj bre? Tre muj, qysh me bo kështu? Po në që thektin folni qëtu se masanë në thënë e. Ja, valla. Ama, nusja, Mot një vjet këqyret qysh po reagon kjo, më njëherë. Allah më baba jam, a i ki pot miqës. Kur s'ja nin zonin atyve grave, atyve nusëve. A ke qika, ato vllavit tanë qikat me najt, ajo vdol. O desh në më rajt mi thonë atë të vetë. Po këshirë në i bia sa kush e ka. Ma jo, më baba. Ai më bohi bi. Jam lu krejt këqijat, hajt, hajt, jam lu kjo. Ani nona, nona për stan, për stan, nona është argani shtëpisë. Ja argan vëllai po desh ke njeri kur ta marrsh rinë edhe me rrajt. Ma kam të krejt sene, po leqaj, po unë si jam marrë rrëktar, kur kërë se ka marrë për rrëktar, e kena marrë që u konë qike mirë, u konë e sjatshme, qysh kanë thonë, se si shkërka heq, e kena marrë kështë shpi familjes mire me rahatu që të vllo, se neve, ne bardakujve mos ma, kur mos na qep. Kur fol mos i bëj. Ajo është e sojit mirë, është e Valla, mirë, është po, mund me dalë e që ashtu vetë. Familjen e ka të mirë, po kjo kërkon sish. Po, kërkon sish. Po foli ma shumë se ti po na ba ma shumë neve fajtore se ato, po. Jo, bre, jo, e sheh, po, e sheh, e sheh. Çdo sen e me kohën e vet. Po, pak më dhënë shku dhe juve me di që dhe ju nesër kur dilni ndër të huqës ban me foli se e di baba, hani po i marrë vesh keni të thonë jo. E di ju ne. Ju dhe imet edhe baba edhe nona edhe vllavi edhe kejt, edhe gjithë ajo punë edhe gjithë ajo dasmë edhe gjithë ajo, tashti me ardhën, me ardhën për një, për një poter njeri, po lejet ma vetë, hajse se... Erdha e bëja këj shive une, thash nuk është këtu, ka dalë me djalin. Edhe aja ratë, se, kur tu dalë aja, kjo u çu, e po. Ani, hajde, Tha se më i tho e ka dalë, Thash, po thanë, patën me dalë, po zërë s'pas kanë shku hala, se që tash kanë me dalë, di tash kanë me thanë. Vallaj edhe nëna jote njëjtë si atu, qashtu. Unë s'di, çka ju kum ba atyve që me më thanë mu qashtu. Jo veç ke gjetë këtu, jo mu kanë Mu kanë me shku te dikush tjetër të kitë shumë një herë. Që që, përse e ke motra të nona? Motra jote, valla qaja e vogla, s'di qysh pat ftyrë me më thonë mu qashtu. Po edhe asë në rani më thoma. Qa pi duk na më jo në asaj na më shkua na për vena tjerë që thojka jo. Valla nuk jam të ditë. Po mirë jo vla sa ba, shka ju pas ka gjetë, një zotë. Bele, bele rë tha, po dal po fol me burrin tan. I thash pse ona as ba me fol me burrin tema. Po ama kallzon aty neve sha po fol. Unë tash atë foli me ty m'ju kallzu edhe atyve, nuk është punë për tu. Edhe nëna jote tha jena të të mojë që shto para dush. Po e më të mojë që ashtu ti nuse ki shpi, edhe jorë frek. Valla ju thash unë ku marrë si nuse, du me më këqyre me më respektu si nuse, edhe unë ju respektoj juve. Tash për roktaric nuk u marrë, valla. Ato kishin menu që për roktar. Jo, valla se për roktar as të baba jam, baba jam s'më ka rrit për qështu. Me marrë këtë na për kam. Nashta po t'jam pak zor se i ki nona dhe motra, ma ato shka s'më tha valla. Valla për motra, pet, ja bëj qorën. Po më po që dita me nënën tem. Ajo mezi s'ka prit me o nuse të ki shpi, se e ke lumë një anë e çfarë nuse jam të morë, shka bo që taj? A i ki po nej sena, Mos e kisha me një vëlla, ta di ve one, shka të Jo, valla, logis një njeri ku gjë që kum bane. Bukën për ja baj kitë hazër, edhe çajin ja përlu, e petën që shumë as mirë po i kishin la që ato enë, ta pse i kanë la enë të baname. Bila jo motra jo të theke ma pas ke qitë lugën pa la, a vetë i ka la që ato enë. Po ne kur gjë nuk ju thash. Po shkaj pas ka gjetë atëherë. Se ke jena të të ble tesha, jena të të ble këse, jena të të ble asi, kur gjë s'um kam ble, që të tesha i kam. Mos janë të t'i ble ata. Unë jam t'i ble. Po, po, ato theshin ti s'po punon. Shka po mërë ke shpi në tonë kështu? Kur po tjera nuk kena pas ke shpi. Mu që ditë, mu që ditë. Nuk e di vallaj ti njeri. Ato motrat e tua s'di çfarë ishin kështu. Unë kur jum martu, kur kum ni që i kam dy kunata, jum gëzu valla, thesha e qaj me ato si me motra. Po që atë, po që ditë na dhënë edhe ato, theshin ju me të najtë kush po na vjen në këtë shpi, tash këtë më bete tjera. Sho bo te po po, nuk jam të ditë, shka të ziki shpijën tonë. Veç mirë, jo. Po ti dush me dit çfarë motra ki? Mëre, unë e di që që e motra e vogël aja fol. Ajo ka laçkën e madhe që nalet kon. Po pse fol nana? E motra madhe? Vallaj, ato nanën nuk e ngëshin hiq. Ajo ngrohtë pak u munojke, nalnu, nalnu, mos folni, po dikura e po që ato s'po nalën, ja nisi edhe ajo. Theke gratë e kojshive po dalin pe fshina oborrin, po bajnë kështu, këtë punë pi kryn, edhe unë po dal pe fshina oborrin. Bile, thash, tash ato gratë e kojshive i kanë një këtë n'dukat e në altan, thash çikës tonë hala pa u martu i ke qitë lirë. E mu, kurkush asnjë lirë s'ma qitë, që ta vodhë. E asë më të rësën dhe këtë gjajnë me të hatri. Me nëse po s'ko me shami me të hatri, na që të është aty kena ble, edhe atë e din shka kena ble. Shka i kanë zgotë këto fjallë pa lidhje? Allah aty në s'pja kona heq. Me shku me kqyrë gratë e kojshive. Na s'kena vetë me kqyrë hallkën shka janë të bo. Na do të me kqyrë shpijën tonë. Na do të më konë razinë më zveti. Se tek e fundit nuk i ku me qu ti. Kunata i ki, po edhe ato s'kan ku me qu ty e. Po haj se dhe naj ditë edhe ato shkojnë te burri. S'ki sha me bo, le, le të folin, sha me bo. Po valla të njëri le të folin, po sa për që kanë sabah me fjalë tënde. S'po më njëri as punë mi ba të të nejtë për një krye. Po se dhe i se s'më ka dojshë ma herët, që s'më ka dojshë ma herët. S'kum, valla që njëri s'kum dosh me të kallzu, me thonë që nuk qja po ban llafe, edhe thësha vjeran ki motra. Po e vallaj, nashti ma ranë se qitarin, ku më kisharë dhe më ka pas kallzu ma herët. Nashti më kisharë puna dhe qëto, që më rrogin e më zveti, u kanë desh, pak ma herët më kallzu. Bile kish, kisha folë edhe me motra, nashti, nashti s'kishin folë më ty e. Valla ti njëri s'kum dash, se jo marrë frek, edhe thësha, hajtë se jam nuse në këtë shpi, ta uli kryt, nashta nalën, po dikura bollu bo mo. Po pse e nuse ta na më qkela të tyja, po? Nuk ban ashtu e nuse, kanë desh më kallzu mua, unë i kisha drejtu këtë punë. Valla nuk e di, unë kur gjë keq nuk jam të u bo. Një venë se jo se të thonë, kush i të bo keq diçka. Po vene më pas kallzu mua. Që ta e ti me motrën e rrog, ai në mos ka pos kam ja majt. Qika i ka. Se një ka, se një qëmë poshtë ato, i kam mbrojt ato, Po, po, në ama ty e keq. nuk o t'i thonë kur kush mi qitë poshtë, po du të me këqyr kush e ka me ven. Jo, vallaj, nuk më them preq, mi, mi asja ja qikat e veta kosë vërtet. Qika gjithmonë i ka deshtë dhe më shumë se mua. E po, e po, se për ty theki nuk po punon heq. Veç po rren tanë ditën e lume, baba këtë pi ban, na për ara, na për mal. Nona që të tha. Nona me gjithë motrat e tua. Ai kur ta kishin të vetin për mu që jam e huja pak punë. Bele valla këto fjallë që të mira e që. Shka janë të një sët, mos një pësha korë. Nuk se frek me ardhë. Në gjithë kjo fotel, me motrat mija, Në çka s'kom me shku, e ma nuk me drejtu këto punë, edhe me motrat mija, se ato me çu krye kështu vallaj shpëtem e ju. Se vella me bobën, sa hure e bëjmë në i vend. Mm Ishe mësu ato me çu krye qështu, pa ja prish qefin kur kërkush. Se më kom pak që ja kishi prish qefin, nuk ishin këto heq. Tash ta po t'vjen zor që po të tham, po ishin te burrat e vet. Jo, s'më vjen zor hiç, se e di edhe vetë çfarë motra kam, po... Qa me bojnë, se ku mi që, motra e kam. Edhe unë kom pas vllazni. Kom pas edhe babë edhe nënë. Po, s'kanë thonë badiava. Ma mirë te një burri keq, se te një vlla i mirë.